në një demokraci funksionale, kur deputeti urzohet nisme investimit një veçare, sepse i sjell kosto Shqipërisë, kur shkarkohet një president, ata marrin përgjegjësi publike dhe bëjnë një hapas. Kurse ne i promovuam, ata që ishin përgjegjës i quam ministra drejtësi, bëjmë kryetar komisione dhe i quam posta më të larta. Kjo lloj kulture politike, kjo lloj situate na ndjek. Ky nuk është parlamenti i krijuar nga 20,000 shqiptarë, ky është një parlament klientelist i pa për të kryer funksionet kushtetuese, do është normale të marr vendime të tilla. Edhe nga ana e opozitës, nëse opozita i mbahet të njëjta standarde siç përdoret te rasti i zonës 6 ka dhe raste të tjera, edhe opozita vetë duhet të rishikojë standardet e një numri deputetëve të saj ndaport me ligjin e kushtetut në Shqipëri. Sepse kur dje ke qenë pushtet, ke përdorur pak a shumë standarde të njëjta, dhe kur sot je në opozitë, përsëri nuk ke aplikuar standarde të njëjta për raste të njëjta. Edhe votimi sot ishte shumë interesant. Nuk votoi vetëm partia Salisë, votoi edhe PSD-a, që është interesante. Dy partitë opozitës refuzuan marrin pjesë votim dhe pati deputet të opozitës që votoi pro. Do thotë që ka një lloj konglomerat interesash për shkak asaj që u tha me drejt. Kjo është një logjik biznesmenësh, nuk është një logjik politike. Dhe duke qenë një logjik biznesmenësh, kemi situata të tilla. Problemi kryesor për mua është që zoti Rama dhe partia Salisë ndjehen paprekshëm. Dhe nga që ndjehen paprekshëm, atyre ata nuk e llogarisin humbjen publike që marrin nga ngjarjet të tilla, për shkak se qytetarët nuk janë ekspert kushtetues. Dhe ky është ndoshta defekti më i madh i demokracisë së Shqipërisë. Ne kemi një pal që fiton zgjedhje dhe ndjehet i paprekshëm, dhe kemi një pal që merret me veten dhe nuk ka arritur ende të zgjidhë zgjidhje për veten, jam të ofroj zgjidhje për Shqipërinë. Megjithatë, me katalizatorin me cilin është investuar drejtësia, sidomos ditët e fundit, nuk do duhet kishim një prov tjetër paprekshmërie nga Partia Socialiste. Po s'ka lidhje Partia Socialiste me drejtësinë. Partia Socialiste, për ne kemi bërë sistemin e drejtësisë për të hetuar individet të korruptuar dhe Partia Socialiste është përgjegjëse kryesore e korrupsionit në Shqipërinë 90 vjeçari në fund. Kështu që lidhja me syrë është e pashmangshme. Është konflikt interesi, nëse Partia Socialiste lapdron drejtësinë, ky është problem. Se do të thotë ndjen komat fakti që gjysmë e kabineteve qeveritare dhe gjysmë e grupeve parlamentare janë në hetim ose eksaktësisht prandaj që nuk do duhet kishin një provë tjetër të paprekshmërisë si kjo. Është sot është interpretueshme, është ndryshe të dërgosh një kryetar bashkie, një ministër për një çështje të caktuar dhe ndryshe të bësh një interpretim. Në rastin konkret individi i cili ka përfituar dhe ka marrë status për bën objekt hetimor, kurse politikani përbën e përdorimi influencës për një vendimarrje të tillë që do thotë është shumë interpretueshme në rastin e konfliktit interesi.